Ai, si e keni parë ju, si do ndikojë temi tek industria e bar-restorantëve? Tani, në qoftë se vendoset si mas, edhe jashtë ne kemi parë, kush kalon kufit e Shqipërisë në një pjesë mirë të vendeve të BE-s, ti nuk pin dot asnjë kafe në rast se nuk ke Green Pass, ta tregosh. Po, se në rast ke marrë pat po. Që do të thotë, isha të kapën pak me atë që tha parafolësia, pasi nuk arrita ta shikoj, por Green Passi nuk është bën për asnjë lloj mënyre për të rënë, për të kontrolluar pandemin, për të kontrolluar dhënien dhe marrjen, sepse kjo gjë ndodh edhe për ata që janë vaksinuar, e japin virusin dhe e marrin. Green Pass është bërë vetëm për të kontrolluar, për të mos lejuar njerëzit të hynë brenda dhe të në ambientet e mbyllur. Kështu që sa për t'i bërë një korrigjim të vogël, nuk korrigjon asgjë përveç se heq disa të drejta themelore të njerëzit. Kjo duhet të thënë. Po pse? E dyta, pse duhet të futen në ambientet të mbyllura njerëzit? Për çfarë kuptimi ka që të gjithë shtetet e botës se e kanë vendosur? Edhe për te kontinentit edhe këtu. Me gjithë shtetet e botës, ta e ka, fillojmë një teme që nuk dalim dot kur. Prandaj ne kam të vdekjet më të mëdha nga Covidi mbi mesatarin vjetore të vdekjeve. Seriozisht? Po, vendi i parë në Evropë dhe vendi i tretë në botë. Pra, është një vlerë mesatare vdekjesh vjetore dhe rritja kur vjen për shkaqe të ndryshme në rastin konkret ishte pandemia, ne e kishim shumë të madhe, sepse ne u hapëm tërësisht. Unë jam pro biznesit që ta dishti dhe jam gjithmonë në mbrojtje dhe bëj një lloj avokatie si specialiste e kësaj fushe. Por në këtë rast, me thënë të drejtën, mua më bizotëron ose më tërheq më shumë siguria shëndeti. Po, pse një Green Pass do e bëj sigurinë shëndetit? Jo, ajo ndihmon, nuk them unë që e bën ajo. Jo, ajo është një nga. Dhe fakti që gjithë vendet, gjithë bota ja u nisha në Kanada tani, ta kërkonin kur hyjnë në restorant, kur hyjnë në spitale, kur hyjnë nëpër dyqane. Se ti ja merr port dikujt tjetër. Jo, unë kam timen, e kam bërë vaksinën më shumë vullnet. Jo, jemi po flasim për njerëz të përgjeshëm, po flasim edhe për ata të papërgjeshmit. Ata nuk shkojnë në restorante. Jo, bënin porosi nga shtëpia, ja ta them unë, se isha edhe në. Po rasti i Shqipërisë, kush është frika zoti Jahaj? Çfarë mund të ndodhë? Ne juve do të kompensoheni me porosit nga shtëpia. Se ai që e ka ndarë mendjen. Një kafe si do bëhet me si do kompensohet me porosit nga shtëpia? Kafet ne shqyr kemi klim të ngrohtë, kështu që duke u shërbyer jashtë. Nuk e u shërbyer jashtë. Po. Një kafe ne bëhet plotësimi dhe kjo bëhet fjalë për një vit, se tash edhe një vit do zgjasë pandemia, nuk bëhet fjalë për një rregull të përhershëm. Pra në kushte të jashtëzakonshme ka masa të jashtëzakonshme, që secili në një mënyrë anë një tjetër preket, kështu që okay, po zoti Jaj. Jam dakord, por në kushte të jashtëzakonshme ka dhe ndërhyrje të shtetit, ku ndërhyhet dhe për këta që kanë pamundësi për të rritur biznesin e tyre ose për ta zhvilluar në kushte edhe emergjente biznesin, ndërhyn shteti duke ndihmuar. Meqë përmend, këtu jam dakord. Shteti ka ndërhyrë dhe vazhdon edhe i subvencionon këto biznese. Është vërtet dhe prandaj ka rimë këmbje nga jemi lënë si të njerëz dhe jemi lënë në mes të rrugës që spotim po na vjen nga vërdalës. Ktu jam me ty, unë nuk e diskutoj. Do preket zoti Jahaj, në qoftë se je dakord apo si je dakord. Atë. E shoqëruar me masa mbështetëse për biznesin, jam dakord. Dhe përveç kësaj un po them, këtu ke edhe njerëz të papërgjeshëm dhe këtu prap duhet bijem dakord kam përshtypjen që mund të të marrin Green Passin ty dhe të puten në lokal dhe un s'kam çfarë i bëj. Unë nuk kam si evidentoje ka Green Passin e vet apo s'ka Green Passin e vet. Jo, to skepse ndërshkohesh ti pasaj. Ti thua ma tregoj dhe nëse është pra, rrisqet ekzistojnë. Patjetër. Si do ta bëjmë kësaj gjë, sepse pra ne po them, neve jemi pak absurd në këtë rast. Domethënë, këtu kanë ekzistuar në mes pandemisë bëhesh një dasma. Dhe jemi gjithë dakord. Po ndeshje mos shkojmë lart te ato okay. Stadiumi gjetur me ne. Pra nuk është zgjidhje. Po flasim që unë nuk besoj që Green Passi do japë zgjidhje. Unë jam pro që njerëzit të shkojnë për thirrje vaksinimit, të gjenden mënyra alternative absolutisht, ti besojmë pak më shumë shkencës se jam pro asaj që tha doktori që para disa ditësh që kishim një diskutim që tek un vin dhe falen kur vjen puna për ilaçet dhe nuk besojnë që duhet bëjmë vaksinën. Jam shumë dakord. Jam pro kësaj gjëje.